Aktualisht është duke rrjedh procesi i regjistrimit të nxënësve në shkollat e mesme publike për vitin shkollor 2018-2019. Përgjithsej 20.699 nxënës që këtë vit e përfunduan klasën e 9, 15.310 nxënës tani më janë regjistruar në shkollat e mesme në afatin e qershorit. Gjithsesi, se regjistrimet do të vazhdojnë duke pas parasysh se në konkurs ofrohen dhe ka vendet e lira.